Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Shëndetje, sot do të përgatisim gjell me mashurka. Kemi marrë këtu mashurka të cilat i kemi larë dhe i kemi qëruar. Maja dhe këtë pjesën e fijeve që duhet të hequr. Kemi mishin, 2 kokra të mëdha qep dhe 4 kokra domate të mëdhaja. Në fillim do të hedhë mishin sa të thahet pak, të ikë lagështia. I shtojmë pak vaj. Dhe i japim një kafërdisur të letë, sa të thatë, i një gjithë mishi, pra të kafërdisim letë. Dhe pak kryp. Në momentin që mishi është bërë, pra është kafërdisur nga të gjithë anët njësoj, do t'i hedhim qepën e grirë, 2 kokra të mëdha qepë. Hedhim edhe pak krypë. Dhe i lejmë kështu që të skuqen së bashku. Pasi qepa ka shkrirë, pra është tretur plotësisht, është skuqur mirë, neve do t'i shtojmë edhe domaten. Do t'i lejmë kështu së bashku, të zgjenjë. Do t'i shtojmë dhe mashurkat. Pasi është bërë edhe domatja me qepën dhe me mishin, do t'i shtojmë edhe mashurkat. Duke të razduar, pra duke i ka vërditur pak nga pak mashurkat. Sa të marrë në val, pra me mishin dhe me domaten, me qepën. I shtojmë pak nga pak. Deri sa të zinjë të gjitha dhe mbulojmë pastaj me ujë. Mbarojmë kavërdisjen e këtyre dhe pasaj i shtojmë ujin i vej me të nxerë me presion deri sa të zgjenjë për një qere kore. Këto janë gatimi shëndetshëm sepse mashurkat janë perime testinës tani në verë. Pasi e kemi zgjerë mashurkat, i kemi gati dhe këtu drejt fundit do të shtojmë majdanosin e grirë. Aroma që ka nxerë është e mrekullueshme. Ja, edhe gjella duket nga ngjyra sa e mirë është bërë.
Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube. Jeto shëndet.